Përshëndetje të ndëruar shikues, Krye Prokurori i Prokurorisë Speciale Reshat Millaku ka dhënë sqarime lidhur me hetimet për listat e veteranëve. Ai ka thënë se mashtrimet me këto lista i kanë shkaktuar buxhetit të shtetit dëmin më të madh që nga pas lufta. Ka thënë se akt akuza ndaj tyre nuk është dorëzuar në gjykat pasi që janë evidentuar disa lëshime të cilat është dashur që të rishikohen. Millaku ka folur edhe për rastin e ish prokurorit Blakaj, për cilin ka thënë se ka dhënë dorëheqje pasi që i është ofruar një pozitë pune në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas një jave të ngjeshur me komente të ndryshme rreth dorëheqjes së prokurorit të prokurorisë speciale Eles Blakajt dhe akt akuzës së tij për veteranët, kryeprokurori i kësaj prokurorie Reshat Millaku përmes një konference për media ju drejtua gazetarëve. Ai fillimisht foli për dorëheqjen e ish prokurorit Blakaj, për të cilin tha se ka zgjedhur të shkojë në SBA pasi që i është ofruar një punë më e mirë. Ndërsa për akt akuzën e përgatitur nga ish prokurori Blakaj për manipulimet me listat e veteranëve të luftës, Millaku sqaroi se kjo akt akuzë nuk është dorëzuar në gjykat pasi nuk janë bërë të ditur përfituesit e paligjshëm. Pra, qëllimi kjo nuk ka qenë me bloku, që është po thotë dikush, s'ka qenë qëllimi që të ndërrojmë, të akuzojmë, dikën e mos të akuzojmë, qëllimi ka qenë që kjo akt akuzë në fond vetë besojmë. Dhe akt akuzë që dhe imi kërpërin speciale është që më ne me pas efekt, me pas rezultatën punë tonë. Dhe që ka tash, a keni me si vestarë në me i vendosë në akt akuzë dhe me që akt akuzë në gjyko? Kemi marrën që ju keni ba bashkëpytje, është në ndanë hetime, që po i jep një të na konotacion tjetër. Të këmë thakë, po hetime është lënda. Që është hetime? Se na jemi marrë vesh që me ba kërkes për të zullimin në gjyqtari procedurit për kërke. E kjo fazë është fazë e hetimeve. A keni me shtista në nëmërët me i zashtë besëta? Po. Ku shkën atë akuzë në gjyqtari? Ku shkën atë akuzë, ku të ndjerën në nëmërët? Në momenti që të plotësohen ndryshimet eventuale të cilat janë përbëzuar për krye prokurorit, faleminderit për pjesëmarrjen, kaq ishte sa përket konferencës. Besoj që jemi sqaruar. Millaku u pyet se kur kjo akt akuzë do të shkojë në gjykat, pse nuk u dorëzua deri më tani, kush do ta përfaqësoj këtë lënd? A u neglizhua për shkak të ndikimeve politike e shumë pyetje të tjera? Kush është prokurori tjetër? Zoti Millaku, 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 Zoti Millaku, jo personalisht të prokurori i rastit, tak një pas presion të i Zotit Ramush Aradina edhe a jeni ndjenjë një përshat? Nuk kom pas presion për njerëzat. Në këtë akt akuzë të publikuar para disa ditësh të akuzuar janë 12 persona. Agim Qeku, Nuredin Lushtaku, Sadik Halit Joha, Shkumbin Demalia, Qel Gashi, Shukri Buja, Ahmed Daku, Rusem Berisha, Faik Fazliu, Smail Elezaj, Fadil Shurdhaj dhe Gjavit Jashari. Në këta akt akuzë vjet në duke se janë mbi 19.000 veteran lufte të rajshëm, që bugjetit të shtetit për një veti kushtojnë mbi 38 milion euro. I me njëhershëm ka qenë reagimi ish prokurorit Eles Blakaj në përmjet të rjetit social Facebook, a i ka bërë të ditura arsyet e dorëheqjes e ti dhe ka konfirmuar se ka qeni kërcënuar dhe i shantazhuar në punën e ti, sidomos gjatë përpilimit të akt akuzës për rastin e veteranëve të luftës. Prokurori tashmë i dorëhequr Eles Blakaj përmes një letre publike tha se dha dorëheqje për ti përcjellur dy mesazhe. Si protest, në kuptim të shprehjes së pakënaqësisë dhe mos pajtimit për një menaxhment skajshmërisht të politizuar, kur rastet e profilit të lartë shumë vështirë lejohen të kalojnë, e madje edhe kur arrin të kalojnë, i tërë procesi shantazhohet me qëllim që në fazat e mëvonshme ato raste të dështojnë, sepse janë aty argat i politikës ditore. Ndërsa si mesazh, kjo vjen për kolegët se me asnjë çmim nuk guxojmë të shesim parimet dhe dinitetin ton, para ngritjes në karrierë apo për hatër të shefave ton, pagave që nuk i meritojmë, kërcënimeve të ndryshme dhe favoreve tjera me motive të ulta. Në letrën publike, Blakaj nënvizoi se kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lumezi kishte penguar në punën e tij, theksoi se ai kishte kërkuar llogari se pse kishte intervistuar kryetarin e kuvendit. Në kulmin e këtyre hetimeve, gjatë intervistimeve, kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lumezi urgjentisht me ftoi në zyrën e tij dhe më kërkoi llogari pse e kam ftuar në intervistë Kadri Veselin, madje edhe si dëshmitar, për rastin e veteranëve, duke u arsyetuar se ata kanë imunitet, nuk ka nevojë të trasësh.
ani pse, për këtë çështje ja kanë bërë të qartë se gjykata kushtetuese në interpretimin e saj, asnjëherë, askujt, në asnjë rrethana apo cilësi nuk i ka dhënë imunitet kur bëhet fjalë për vepra penale. Si pas letrës së Blakajt, Lumezi i kishte thënë se nëse nuk rishikohet akt akuza e rastit pronto e dërguar në gjukat, do të dërgonte në komisionin disiplinor. Blakaj në këtë letër flet edhe për rastin e veteranëve. Kam pranuar thirrje telefonike nga persona të njohur e të panjohur. Më kanë kontaktuar personalisht edhe fizikisht, duke më përcjell lloj-lloj mesazhesh, e duke u thirrur në luftën e shenjtë të UÇK-s, se ki kujdes ku je hi. Ki kujdes se po don me injollos vlerat e luftës. Pse apo dhimën parat e shtetit tyja? A mos po ti marim ty? Lere, bëja si të tjerët. Opinioni duhet ta di se ky rast ka nxjerrë në pah realitetin se çfarë niveli, integriteti dhe morali kemi, me çfarë lehtësia abuzojmë dhe vjedhim shtëpinë tonë, dhe se me sjellje të tilla vazhdimisht jemi duke e fyer sakrificën dhe mundin e shumë gjeneratave, në veçanti të atyre që kanë luftuar dhe rënë për këtë vend. Andaj, unë vlerësoj se ne duhet të kemi frikë vetëm nga një fakt, e ai është turpi. E unë, për asnjë moment nuk pranoj të jem prokurori shtetit dhe të turprohem, sepse ky është kërcënuesi më i madh. Televizioni 21 kontaktoi zyren e kryeprokurorit të shtetit, të cilët thanë se ende nuk ka ndonjë reagim zyrtar lidhur me letrën e ish prokurorit special Elez Blakaj. €6.6 milion është vlera e dëmëve të vërshimeve të para disa ditëve në Suharek. Komuna ka ndarë një shumë prej €430.000 për sanimin e dëmëve, ndërka që qeveria do të ndajë €1.1 milion. Kryeministri i vendit Ramush Haradina e gjaditës ka vizituar Suharekën dhe fshatrat të cilat u prekën nga vërshimet. Vërshimet e 15 gushtit kanë sjellë në €6.6 milion dëmë për komunën e Suharekës. Komuna ka ndarë një buxhet prej €430.000 për të sanuar dëmet, në ndërkohë qeveria e Kosovës ka bërë të ditur se do t'i ndalë në ndihmë kësaj komune me një shumë emergjente prej €1.1 milion. Kryeministri i vendit, Ramush Haradinaj, gjatë vizitës në Suharek, premtoi se qeveria do të jetë pranë qytetarve. Tani jemi në kohën kur duhet t'i sanojnë pasojat e këtyre dëmeve, e u e tha kryetari që komuna ka vendosur një fond caktum me ridediku edhe i dham përkraje që niveli nacional do ta përkrajmë këtë ridedikim, pra që të kalojnë në dedikim emergjent, pra për familjet që janë dëmtu, pra për dëmët që kanë ndodhur, nikosisht edhe ne, niveli nacional, pra qeveria, niveli nacional, ka hynë obligim me aloku një fond emergjent dhe nikosisht kemi marrë obligim për sanimin e plot pasojave të shkaktuame. Një pjesë këtyre pasojave janë në infrastrukturë publike dhe nisione publike, një pjesë janë në ekonomitë familjare, pra në përshpia, duhet me njëherë të veprojmë për këto familje, pra ta që ndoshta dhe s'kanë mundësi dhe më kthyje në shpite vetë, ose i kanë dëmtu me këto shpi, bizneset, pra fermeret, do të jemi me që. Ministri Financave në qeverinë e Kosovës, Bedri Hamza, theksoj se qeveria ndoa €1.1 milion për situata emergjente. Qeveria Republikës Kosovës do të ndonë një shumë emergjente, si që tha kryeministri, në shumë prej 1.1 milion, që do t'i bashkangjitet shumës prej afërsisht rrëth €0.5 milioni, dhe fondi emergjent, dhe më thonë, mërinë shumën bi 1.5 milion euro, që do të dedikuhat për situata emergjente për përgrahen e familjeve nevoj, dhe ne kemi morë obligim, si që tha kryeministri, edhe projektet e infrastrukturës në proceset rregullatit trajtorën do t'i sanojmë në tërsi. Kryetari i komunës së Suharekës, Bali Muharremaj, bëri të ditur se vetëm në bujqësi dëmet janë rreth €350.000. Ne si komunë sot kemë arritë në bashkëpunim me shefat e grupë parlamentarë, kemë da €430.000, një fond veçantë, bujqësi dikun janë €350.000. Gjatë ditës, kryeministri i vendit vizitoi njësinë e shpëtimit të zjarfikësve, fshatin Grejkoc, Sopi dhe në Përbisht, për të parë nga afër sfidat e banorëve pas vërshimeve. Në dëmet e shkaktuara në institucione, figurojnë të jenë €304.640. Anvisria në llogaritë të gjithë formularëve që kanë dërzuar banorët me asetet të dëmtuara, llogaritë të ketë dëme €2.600.000. Në infrastrukturë ku përfshihen rrugët, muret, ura dhe të tjera, dëmet kapin vlerën prej €2.598.771. Bujqësia është shkatruar me dëme në vlerë 178.840 dhe të tjera.
Përsëri vrasje në Gjakov, si pas prokurorisë themelore në këtë qytet, dyshohet se buri ka vrarë gruan, për policia për habi këtë vrasje quan vetë vrasje. Rasti ka ndodhur në rrugën Ali Ibra në Gjakov. Një grua ka mbetur e vdekur në Gjakov si pasoj e gjuajtjes me armë zjarë. Ngjarja ka ndodhur në lagjën Ali Ibra në Gjakov. Mbrëmë në ora 00:05 minuta, stacioni policor në Gjakov ka pranuar një thirrje telefonike nga emergjenca e Spitalit Rajonal Isa Grezda në Gjakov, të cilët kanë njoftuar se kanë pranuar një viktim femër të moshës 61 vjeçare, egjiptase kosovare, e cila ishte plagosur nga arma zjarrit. Policia me njëherë janë përgjigjur thirrjes dhe kanë shkuar në emergjencë, ku janë njoftuar nga mjeku kujdestar se viktima ishte pa shenja jete. Policia në Gjakov dhe prokuroria themelore atje e interpretua në mënyra të ndryshme rastin. Policia me gjitha njësitë relevante po ashtu ka shkuar në vendin e ngjarjes, ku ka konfiskuar një armë të cilën ndyshohet që është përdorur për kryerje të veprës. Po ashtu janë intervistuar dhe familjarët e viktimës, respektivisht fëmijët e saj, të cilët janë të moshës madhore, dhe të njëjtit nuk shprehin dyshime që vrasja është kryer nga ndonjë person tjetër, por dyshojnë që është vetvrasje. Në momentin kritik, viktima ka qenë e shoqëruar nga bashorti i saj, të cilin tashmë e kemi shoqëruar në sektorin rajonal për hetime dhe po intervistohet, edhe ai po ashtu deklaron se viktima përderisa ka qenë duke pastruar armën e saj, ka qelluar veten aksidentalisht. Ngjarja ka ndodhur në balkonin e shtëpisë tashmë të ndjerës, ku viktima dyshohet që është qelluar nga arma e zjarrit me një të shtënë gjoks, i cili ka qenë vdekje prurës. Dyshohet që vrasjen e ka shkaktuar bashkëshorti i saj, Gjëshë, i cili për momentin është në arrati. Ekipi i televizionit ton doli në teren për të kuptuar më shumë rreth kësaj ngjarjeje tragjike, por asnjë nga familjarët dhe fëmijët nuk deshën të prononcohen para kamerës. Ata thanë vetëm shkurt se viktima ka përjetuar dhunë të vazhdueshme nga burri i saj. Po ashtu thanë se të gjitha gratë e lagjës përjetuan dhunë në familjet e tyre, por burri i tashmë të ndjerës, si pas tyre ishte më i dhunshme. Viktima i përkeste komunitetit e Egjiptas. Policia ka arrestuar dy persona lidhur me vrasjen e djeshme në fshatin Verbic të komunës e Gjilanit. Pas një mosmarrveshje, njëri nga të arrestuarit e kishte qelluar me armë zjarri të riu 26 vjeçar duke i shkaktuar lëndime vdekjeprurëse. Policia thot se vrasja ka ndodhur për motive të ulta. Gjendemi në fshatin Verbic e Zhegoci të komunës e Gjilanit, pikërisht në vendin ku dje u vra një 26 vjeçar me inicialet A.N. Policia i ka ndërmarrë të gjitha masat për zbardhjen e këtij rasti, ku janë arrestuar dy të dyshuar kryesor. Policia Kosovës e ka njoftuar dhe prokurorin e shtetit, i cili po ashtu ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka arritur që t'i arrestojë dy persona të dyshimt, shqiptar shtetas të Kosovës, njëri nga ata i mitur lindur vitin 2002, gjersa tjetri i lindur në vitin 1971. Që të dy personat janë arrestuar, gjersa është sekuestruar një armë pur gjuetie e cila dyshohet të jetë e përdorë në këtë rast. Për momentin dyshohet se motivet të jenë mosmarrveshje që kanë pasur këto familjen mes vete, gjersa të jenë motivet të ulta në fakt. Njëri nga banorët e fshatit Verbic e Zhegoci tregon për momentin kur ka ndodhur ngjarja, duke shpresuar që këto raste të mos përsëriten. Me këtë rast jem shokum. Gjithë fshatarët e Verbic e Zhegocit, pra më rrethorës 18 ashtu i mikonën, pëse në këtë lagje jemi konë një 20 shpit, ashtë për momentin njëm vetëm one, bërna i këtu e dileve vinë banorët e këtuit, jemi konë që të lujtë me top, kemi një do krisma edhe, a mos kemi ditë qka është problemi, në moment kom dalë që tu kom pasë diçka punë, policia më kanë vetë, a dini diçka për një rast që kanë dohë, jemi konë shumë i shokumë. Mendoj që këto raste mos përsëriten, mos e janë tragjike mes këto raste që kanë ndodhur mes familjarëve. S'dim që kanë pas diçka probleme, po mirë po, si të ri, s'po ditë ashtë. Policia thot se vrasja ka ndodhur për motive të ulta dhe me vendim të prokurorit dy të dyshuarit babë e birë janë dërguar në mbajtje. Vetëm në 6 mujorin e partë të vitit 2018 në policinë e Kosovës janë raportuar 15 rastet të vrasjeve për motive të ndryshme. Në
Në prag të Kurban Bajramit, kryetari Bashkisë Islame të Kosovës Myftiu Naim Ternava ka uruar të gjithë besimtarët për këtë fest duke rikujtuar parimet themelore të Islamit, respektimin e të drejtave të njerëzit, veçmas të drejtën për jetë, solidaritetin me të varfrit e të braktisurit si dhe luftimin e dukurive negative në shoqëri. Me rastin e festës së Kurban Bajramit, kryetari Bashkisë Islame të Kosovës Naim Ternava ka uruar gjithë besimtarët musliman për këtë fest, e cila vjen pas kryerjes së haxhit. Nesër me 21 gusht 2018 është dita e parë e festës së Kurban Bajramit, e cila për ne, besimtarët musliman, ka një rëndësi të madhe. Islami është jo ajo që thonë e interpretojnë gabimisht njerëzit. Ta e konsiderojmë se në këtë fest ne kemi mundësi të mësojmë për islamin prej islamit. Dhe këtë duke shpalosur disa prej vlerave dhe mësime universale të ti, si respektim të drejtave, veçmas të drejtës së jetës, solidaritetit me të varfërit, jetimet, luftimin e dukurive negative, si hakmarrja, vllavrasja, vetvrasja, korrupsioni e tjerë. Ternava u bëri thirrje gjithë besimtarëve të cilët kanë mundësi materiale të ndihmojnë njëri tjetrin, duke theksuar se festa nuk ka kuptim nëse gëzimi nuk bëhet petk që mbulon tër shoqërinë. Kurban Bajrami është festa e cila vjen pas kryerjes së njerëz nga kushtet e Islamit, pas haxhit dhe prerjes së kurbanit. Një rituali që dedikohet solidaritetit me të varfërit. Gjaku dhe mishi i kurbanit nuk janë gjëra me të cilat ne afrohemi tek Zoti i Madhërisëm, por janë qëllime dhe gatishmëria jonë për të qenë pranë njëri tjetrit. Ata që kanë mundësi materiale duhet prerë kurban, shtëgëzojmë të varfërit dhe familjet e tyre, sepse festa nuk ka kuptim nëse gëzimi nuk bëhet petë që mbulon tërë shoqërinë. Falja e Kurban Bajramit bëhet nesër në orën 6:25 minuta, kurse manifestimi qendror do të mbahet në Xhamin e Madh në Prishtinë. Ka nisur sot punimet edicionin 37 i seminarit për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Deri me 31 gusht do të diskutohen temat e ndryshme. Në fushën e gjuhës tem boshte do tjetë shqipja në diaspor, në letërsi tem boshte do tjenë topikat në letërsinë shqipe, përderisa në kulturologi në fokus do tjetë kultura në epokën digitali. Albanolog të shumët nga e mbar bota tashmë kanë ardhur në Prishtinë për të marë pjesë në ngjarjen më të rëndësishme të albanologjisë, seminarin ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Në hapje të kësaj ngjarje, e cila u bë referenca kryesore e studimeve albanologjike, u tha se ky seminar ka pasur një rol të rëndësishëm për promovimin e gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare anëkënd botës. Në kohëna terta tjetështon, pra në kohëna prana tjetështon, një dritë është shkep prej këtu, një dritë e shqipesh në botë. Edhe atë jo nga ne vetë, por nga ta që kanë ardhë, njohin më përshafërmi dhe të transmitojnë shqipen, shqiptarët të popuj tjerë. Promovimi i gjuhës, kulturës dhe letërsisë ju nuk e keni parë si një qëllim, që ju na duhet vetëm ne shqiptarve, apo qofte dhe disa simpatizantve tanë, por e keni parë si një pjesë të një discipline të një shkence në aspektin më global. Përderisa një koqirja këti aktiviteti, dekanja Fakultetit Filologjik, Lindita Rugova, kishte një lajmë të mirë për të gjithë seminaristët, punimet e të cilve publikohen çdo vit në revistën e seminarit. Revista e seminarit tonë ka kaluar pozitivisht dhe me sukses edhe recenzionin e jashtëm të platformës EBSCO, dhe gjatë vitit kalendarik 2019 do të vendoset në një nga projektet e tyre botuese, gjë që nënkupton edhe indeksim në këtë platformë. E dekani Fakultetit Histori i Filologji në Tiran, Sabri Laci, tha se seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturologjinë shqiptare është vendi ku studiuesit e albanologjisë publikojnë hulumtimet e tyre më të rëndësishme. Është pra rasti që në kuadrë të ti seminarë, të gjithë pranishmit, të gjithë pjesmarësit, të përfitojnë risi, të përfitojnë arritjet më të fundit të studimeve shkencore në këto fusha.
Në fund për të hapur punimet e këtij edicioni të seminarit të pranishmëve, ju drejtua drejtori i seminarit ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturologjinë shqiptare, Raman Paçarizi, i cili tha se është i lumtur që ky seminar ka përmbushur objektivat e veta të themelimit. Seminari si vjet ka mbushur 44 vjet që nga themelimi dhe ka përmbushur në tërsi objektivat e tij të themelimit. Ai është ambasadori i parë dhe më i suksesshëm i Kosovës, pasi në për të kaluan të gjithë studiuesit serioz të albanologjisë, të cilët hapen katedrat shqipes në universitetet anëmban botës dhe vazhduan të kultivojnë bashkëpunimin me këtë institucion. Është shumë e vështirë që të mbartet mbi skupin një traditë 44 vjeçare e seminarit, i cili ka krijuar lidhjet e arbëreshme me trullin ku kultivohet Shqipja, në një kohë kur Shqipëria ishte e izoluar. Lidhjet e arbëreshme të Zarës së fundi, lidhjet e arbanitasve, tek e fundit lidhjet e gjithë botës me shkencën dhe me dijen albanologjike, me gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, por edhe me Kosovën posaçërisht. Përndryshe, seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturologjinë shqiptare do të mbyllë punimet më 31 gusht. Deri atëherë në Prishtinë do të prezantohen kumtesa me 3 tema boshte: në gjuhësi, Shqipja në diasporë, diasporat e Shqipës, në letërsi, topika e letërsisë shqipe, përderisa në kulturologji do të diskutohet për kulturën në epokën digjitale. RTV21.tv është adresa e portalit tonë. Ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.